Përshëndetje, mirë se erdhën në kanalin tim. Për të gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Claudia. Video që do të shihni në vazhdim është një challenge që unë e kam organizuar në fakt me Ivin dhe me vllain tim. Edhe nuk e di, për mua ka qenë shumë funny, nuk e di për ju, ndoshta ju pëlqen, ndoshta jo, nuk e di, por gjithsesi do t'ju lë që ta shihni në vazhdim. Ju kërkoj ndjesë për pjesët që kam hedhur ujë, shpresoj të mos jeni duke ngrënë. Edhe për pjesën e tortillës, në qoftë se ndonjëri nga ju do thoj që pse e shpërdoroni ushqimin, se thjesht një lloj, unë do t'ju lë që ta shihni dhe të kënaqeni me videon dhe më lini komentin tuaj se çfarë mendoni dhe mbi të gjitha mos harroni të bëni një subscribe dhe një like. Po ju lë në vazhdim me videon. Mua. Që thoni ju, ne na shkojnë ndërmend tani të bëjmë këtë challenge-in e tortillës. Këtë wrap është kë. Edhe me qenë se gjuna do shfaqem bulletar dhe ta bëjmë sot këtë video. Edhe nuk e di, domethënë duhet të jeni pak të butë ju me mua. Absolutisht. Pasi kemi ngrënë, pasi kemi pirë tani në ai kurseni komplet të barkut. Dukem mi shumë të zhëndosh për çfarë bë. Ju e dini sfidën, besoj? Ju s'na bëni kështu si kemi. Ti do s'ka nevojë. Ti je do challenge. Si për këtu. Për çfarë do ta shpjegoj se ju nuk e dini. Domethënë duhet të pim ujë, ujë ojet kalon ti se duhet të kuptosh atë. Po, fix. Ne do të pim ujë, domethënë do vajmë ujë në gojë në ndërkohë do qëllojmë rreth njëri tjetrit me këtë, po besoj nuk e ke lëra pa e parë këtë gjë, kështu që po. Okej, Dani filloi. Dani do filloj me unë. Okej? Jo? Po? Uroj që kjo sfida dalë interesante, për ndryshe nuk kam për ta hedhur. Jo ti? Jo, do të bëjmë. Pritë të bëjmë. O, si e ke pasore, të bëjmë të drejtë. Mos ba jini në vëtyrë. Nuk pije të jërë. Në ti, për të bëjmë. E të mendosh që vesh aqinëset e reja, i me gjënë se i pjotë, jam? Po këtë pjotë që të më pritë? Të vrej ishë këpët jetë bëgjë të regulova kamera, të këtë pjotë më pritë? E të mendosh që vesh aqinëset e reja, no, no. Sigur, sigur të ndje, të më qepë e para ko. Të bëhet katë kjo, të pritë. Ale, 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 ale. Se një më të re, unë s'ka, ujë, të është dike, pritë. Më të të një të një kjo të një të një të arë. Hajde Allah, hajde, hajde Allah. Prince, serios, Allah është të përëm përëm. Pa ti e kësë ty me. Gjokë, tu se ti e ke përëm të nërët të ozitë. Ideja është që duhet të mbash të seriositet. Ti përëm bajta? Në doshë mos të qesh, e mos të nëzjerë shuj. Në ndërë një të shumë që të ka i nga punë. Duhet mos të nëzjerë shuj. Je pa punë në momentë. Automatikisht një e ndjekë pritë.
Thank you.
Challenge. Nëse doni video të tjera si kjo, më shkruani poshtë në koment.